Josefina Topalli e shokuar del me reagimin e papritur. Provat artistike në kampionatin botror të notit që po zhvillohen në Budapest nuk kanë shkuar si duhet. Anita Alvarez ka humbur ndjenjat gjatë performancës së saj, duke shkaktuar një panik të madh. Për t'i ardhur në ndihmë Alvarez, ka menduar trajnerja e saj, e cila në bashkëpunim me një individ tjetër, janë hedhur në pishim për të shpëtuar atë. Të gjitha mediat kanë bërë publik rastin sa kaq thuhet se arsyeja kishte të bënte me lodhjen dhe stresin. Lidhur me këtë ngjarje ka reaguar ish kryeparlamentarja Josefina Topalli, e cila ka publikuar pamjet dhe shkruan pa fjalë.